Është ai që gëzon emra dhe cilësitë më të bukura, i gjithëmëshirshmi, dhe ne atij kemi besuar. Ai, profeti, paqja dhe bekimi i Allahut qoftë mbi të. Është më i zgjidhuri ndër njerëz, dhe si të dërguar e kemi pranuar. Mirënjohjet më të mira, atij ja drejtojmë dhe përshëndetjet më të ngrohta, atij ja dërgojmë. Vaj se që më iku kjo jeta zambak, dhe grimca që mbeti do ik pas pak. Qiku me faje nuk thehet më dot, po s'dite dhe mbetja të ikën më kot. O Zot, dhuro më paqe e qetësi në zemër që ta pranoj atë çka nuk mund ta ndryshoj. Dhuro më guxim që të ndryshoj atë që mundem. Dhuro më urtësi të mjaftueshme që të bëj davrimin mes tyre. Agjërimi i ditës së Ashures është treguesi i qartë se muslimani është më i meritueshëm se kushdo tjetër për respektin ndaj gjithë profetëve të tjerë. Përnder të kësaj ngjarje, muslimanët mbajnë agjërim, i cili, për t'u dalluar nga jelltarët e librit, shoqërohen me një ditë para ose pas. Karroci i jetës ecën shpejt. Sado që është e ngarkuar, dhe karrocieri koha vet s'ndalon gjikundi për të pushuar. Jeton shumë ai njeri që i shijon gëzimet e jetës dhe nuk ushqen asnjë lloj smire ndaj të tjerëve. Zemra e të cilit nuk strehon shpirt ligësi apo zemërim, që gëndon shumë dhe qan pak, që ngrihet me lindjen e diellit dhe shkon në shtrat me perëndimin e tij, që i pëlqen të punoj dhe që di si të pushoj. Lumturia nuk qëndron në grumbullimin e pasurisë, por fshihet pas devotshmërisë. I lumtur është ai që hëngri e mbolli far, ndërsa i mirë ai që vdiq e la thesar. Armiku i shpresës, vdekja rambi mua. O shok, kujtomëni në varr të zi. Në gjumë shkova jetën aq të dashur, ndaj shok të them, si unë ti mos fli. Tria ngradat e mbështetjes së Zotit. Me ulta është mbështetesh te Zoti siç mbështetesh te një pushtetar i butë dhe i dëmshur. E mesmja është mbështetesh te Zoti siç mbështetet fëmia te nëna. Më e larta është ta ndihesh veten si i sëmurë në duart e mjekut. Nëse ndihesh i varfër, dije se i varfër je. Nëse je pa shpresë, i varfër je do të jesh. Edhe si kur të kesh, pa mas do të kesh. Vlera njerëzore e një njeriu shquhet kur del në shesh, duke mësuar vetë, si dhe duke mësuar e ndriçuar të tjerët. Kur dikujt nuk i shkon mendja të mësojë të bëhet shembull i mirë për të tjerët, do të largohet nga kjo botë me një jetë të parrir, me një qëllim të papërmbushur. Kur s'ke burim, mos prish, veç me ngadalë. Se ja si thuhet kënga ndërdetare. Një vit po të mos bjerë shi në male, shterohet tigri, mbetet pellg i tharë. Ndjenja edukohet dhe zhvillohet me urtësi, kurse filozofia materialiste e zhvesh dhe shua ndjenjen. Prandaj ndodh që ata që i trajtojnë një çështje duke mbështetur veten mbi arsyen, asnjëherë nuk mund ta njohin botën e ndriçuar të ndjenjës.
Mos u mashtro nga këmisha plotarna të dikujt, as nga veshja e shkurtër e ngritur deri në gjunjë, as në shenjën e seçtes që ka në ball, tregoj lekun ta njohësh si mall. Pyetën një beduin arab se nga e kupton ekzistencën e Zotit. Ai u përgjigj: kur shohim një gjurmë, kuptojmë që ka shkuar një njeri. Kur shohim një vi uji, marrim vesh se ka një burim. Po toka plot me pyje e dete, plot me ujë e dallg, a nuk na tregojnë sheshazi se ka një Zot të ditur që ka krijuar mbar gjithësinë? Njeriu mendon se është thjesht një trup, por brenda tij ka diçka më të madhe se gjithësia. Atij duhet vetëm të zbuloj rrugën për të kuptuar këtë, dhe vetëm atëherë kur ta vendosë Zotin mbi gjithçka dhe mbi dëshirat e tij, do ta kuptoj madhështinë e asaj që ka brenda vetes. Kur arritëm në luginën e milingonave, një milingon tha: "O milingona, hyni në panesat tuaja që të mos ju shkel Sulejmani dhe ushtria e tij, duke mos ju parë." Shpreha "duke mos ju parë" tregon se edhe milingonat dinin që njerëzit besimtar të Zotit nuk mund të bëjnë padrejtësi krijesave të pafajshme dhe t'i shtypin ato, qofshin edhe milingonat e vogla. Njeriu e urrej një çështje në jetë, edhe pse përfundimi i mirë mund të jetë. Sa herë vështërsitë janë grumbulluar, e Allahu me ndihmën e tij të ka ndihmuar. Dhe qofte ëmbël, sheqer fjala juaj, e drejtë, e thellë, e bukur, e ndjerë. Ne e foli një herë, sërish mos e thuaj, se gjëja e ëmbël nuk hahet dy herë. Njerëzit, prindërit në veçanti, kanë rënë hall me motën. Po kjo tartakutu mode si nuk plaket një herë, e re kur vjen dimri, e re kur del verë. O Allah, e si mund të kërkoj ty një të mirë kur e di se sa i pabindur jam ndaj teje? Por si mund të mos kërkoj kur e di se sa bujar je ti? O Allah, e si mund të kërkoj falje kur e di se sa shumë mëkate kam kryer? Po si mund të mos kërkoj kur e di që ti je më i madhi mëshirues? Luma i që jeton i lumtur në këtë botë të hidhur, luma i që është i kënaqur kur të tjerët janë të ngrysur, luma i që nuk e prish zemrën gjatë vështirësive, luma i që kur i shtohen hallet i pakson ato me entuziazëm. Sa dhimbje në zemër më be, kur sulmet mizure në varg, ti vetëm gunën më pe, nga zemra si jam më i larg. Është i ëmbël gjumi natën, në përmurizë, në shkretë të tjerë, por në fjete, udhëtar, thua jetës lam të mirë. Qëllove në shenjë, o njeri, po ku? Një njeri, s'tu droll dora i gjakun more, e di, por të të birë në gjak e le përsëri, e nesër mja për të, s'do të ketë më siguri.